Studiusi dhe politologu amerikanë Janush Bugajski ka theksuar se Balkani i hapur është një projekt geostrategjik i krijuar për të rritur rolin rajonal të Serbisë dhe departimin ekonomik të Moskës. Ai shkruan se skena është gati për krizat e reja në Ballkanin Perëndimor, të cilat mund të shndrohen edhe në të dhunshme. Shqipëria gjithashtu mund të të rriqet në një konflikt rajonal përmes subversionit rus, Depërtimi i fundit në objektet ushtarake shqiptare dhe sulmin daj tre ushtarve është një provokimi qartë për të trazuar vendin dhe për të kryuar më shumë probleme për naton. Sulmin daj bazës kishte për qëllim të nëziste konflikte mi disë qeveris dhe opozitës dhe të largon të vëmëndjen nga fushatat i ridentistët e Serbis, bështetje tiranës për nismen e Balkanit të hapur, një projekt geostrategik i kryuar për të rritur rolin në rajonal të Serbis dhe depërtimin ekonomik të Moskës nuk do të sigurojnë imunitetin e Shqipëris nga konflikti, Në analizën e tij Bugajski e sheh presidentin serb Aleksandar Vučić si aleatin kryesor të Vladimir Putin në rajonin e Ballkanit. Kremlini e sheh Ballkanin si një aset strategjik ku mund të minojë rolin e institucioneve perëndimore dhe të pretendojë se NATO ka dështuar të sigurojë stabilitet. Aleati kryesor i Putinit në rajon është Aleksandar Vučić, me të cilin ai ka një marrëdhënie simbiotike Mos kanë dimon Beogradi në ndërtimin e botë serbe, si pas cilës të gjithë sërbe duhet të jetoj në një shtetë zgjeruar, në këmbim Serbia e mundëson rusistë të zgjeroj shtrirën e sërë rajonale për mes marveshëve energjitike, depërtimit e inteligencës, bashkëpunimit ushtarak dhe dezinformimit. Së fundmi, mi Beogradi ka në një marveshë të re për furnizimin me gaz, me gaz prom të rusisë, dhe po lejon sërish kanale televizive propagandistike të Kremlinit, Rasha Today dhe Sputnik, pavarësish ndalimit të tyre në mbarë Evropën, Bukajski thekson se vizita e fundit e ministrit të brendshëm Aleksandr Vuli në Moskë në nënvizojnë bështetin e vendosur të Beogradit për imperializmi në Rus në këmbim të ndimës e Kremlinit për të ngrirë Kosovën dhe për të mbrojtur Serbin në rast një konfrontimit të drejt për drejt me Naton. Janush Bukajski është një antari lartë në fundacionin Jamestown në Washington, D.C.